do me thonë veç 2 kaqini çdo vit me dalë në Evropë. Se nuk nalë dielli me dalë 2 kaqini çdo vit në Evropë. Ja, më bën përshtypje që këtë kampionat prej fillimit që gjithmonë te 2 kaqini ka probleme intereson. Vjet me atë si ka pas emrin? Mervan Betullahun. Po Mervoni, pa e tjetëri referi që është dënu. Dhe më në gjithmonë, që kur i dojnë kaje pak ndryshe. Nuk do me thonë me që duka gjinit që do vetë me dalë në Evropë. Se nuk nalë e dili me dalë duka gjinit që do vetë në Evropë. Edhe me bogabime amatërinës ke referat me shty, lë shtes mi shtes. Për me dhonë gollë duka gjinit. Ka tri ditë dit, dit për zxatën lojtë. Bukfalisht ashtu i bjen. Ashtu ata që e për cilin futbol i bjen ashtu. I pelqej si pelqej duka gjinit. Kështu është. Ashtu a i pelqen as i pelqen. Ajo që është jetyme, po kështu i bjen. Edhe kështu është. Nëse jena këtu me full kuna i pilqen, kuna i ose këtu. Kjo është dhe njerëzve këtu, po... Kjo është që po shofim. Nuk do me thonë që do herë të gazini mu shty, me shty albitër. Njerëz. Janë regullet e parafon edhe për të shtymja, edhe për të shtymja në eshe së dhe ketë. Unë tregova, e vetë me rosti të vari, sot pritë të dvarë, qash duhet më kompenzu koha e koha humbër. Nëse 5 minuta o pritë, 5 duhet më kompenzu. A keni posë mundës, keni posë mundës ju me po në Evropë? Që qënë 6 minuta e luës dhe 4 minuta atjere bje gola. Po, luën, luën 4 minuta, po aty ko ndrime, aty ko ndrime, aty ko lendime. A një dëshmitartë një luëja që u kryje luëja këtë të shku në gjinja që veshtori, kanë dhirë hajte me shutu penalit? Po, dhe se roste ko, po. Ko roste të me thonë? Je, rostet janë. Aty gjyqtore vendosë, nuk i ka thonë të trenerë e minë, nuk i ka thonë të kërë atyre ashtu një 100 minuta. Gjyqtore vendosë, gjyqtore vendosë, po duhet me posë arsyje pëse më zgodeshe. Jo, jo, në nuk përmë hojë kur zhonë, unë e veç të thash në bost asoj, në bost asoj që këmë po 5 minutës qëto, është në ndërhyme atë kërë hemiku, të litorin me sfush atë, edhe unë në ndrem që e banë ekipa liri, që e banë atë kërë banë e banë një zavënsim. Dhe ma të dyja rastet, shtyve lëve për ka një minutë, bëjnë 2 minuta. Të kishtyve lëve? Po së do ma është shtyve se ka mujtë me rolle e godha unë e këndër. Ose të kishtyve penolin pa drejt, kishu mujtë me hëndi qka. O është shtyve lëveja. Penolli ka egzistu. Goditja është këthy sepse për tjeri ka dalë, jena në rego. Qysh ke lujt 97 minuta, lujt 98 minuta? Ja, ja, nuk e, nuk e ata se nuk bëhet kërkosh sekrimtar në loj, se nuk mund bashti me sekrimtar, se qka një karnero është e pa drejt me mojë. Se ka mujt, ja, ka mujt me rohë gollë, a nonën e kondrët, ka mujt me rohë liria gollë. Edhe mua në kuta është për shambull, duka gjinë pëse është ty t'i kohen ma tepër. Aris, leci e tha një qeshti tek Dugagjini, se gjithmonë po ka nuansa kur po luan skuadra Dugagjinit. E ke vrejtër ti këte nuansë për Dugagjinin? Unë e veç një sem për të regojë, unë në fillim e shdo e thashe, momenti që u futë shorti tash është shumë i gabushëm. Po të regojë, sepse mund me rohë shorti. Ka qenë gabim shortimi i gjyqtarëve? Jo, se mund me izgjën ndeshët. Nuk i nevojë të shumë letë, nuk i nevojë me delegu gjyqtarë gjdo jatë një të ndeshë. Në vitën e kalun, kem pas gjyqtarë që kanë telefonuar për ekipe, për një kampionat.